Jemi me Zojneni Çobani, të cilin e përshëndesim. Është ora 16, dhe tashmë ju e dini që shemi në gjyqish, është premierë, sigurisht. Dhe për balë sot do të kemi dy bashkëshortë. Kemi Zonjën Flutur, kemi dhe Zotin Veladin. Zotin Veladin vjen nga Greqia, Enkas, sepse ka ftuar bashkëshortja, por cili është problemi që kanë, do të ashtjelojmë me Zojneni. Edhe njërë përshëndetje Ardit, përshëndesim gjithë shqiptarët që po na ndjekin në këto momente. Janë ditë të nxehta në fakt koriku, por edhe problematikat janë të nxehta, kështu që unë ftoj të gjithë shqiptarët, pavarësisht që një pjesë prej tyre kanë filluar pushimet, problemet duken sikur janë qetësuar, megjithatë ndërmjetësimi është gjithmonë i afër jush dhe i gatshëm për t'ju ndihmuar. Kështu që mos harroni nëpërmjet numrave që ju keni vazhdimisht edhe në YouTube mund t'i shihni, pra kush harron edhe kush do të kujtohet. Mundet të merrni telefon, neve jemi gjithmonë të gatshëm t'ju vim afër për zgjidhjen e problemeve tuaja. Faleminderit të gjithë shqiptarëve për sa i përket përkrahjes dhe mbështetjes së ndërmjetësimit. Dhe një falënderim të veçantë dhe përshëndetje i shkon të gjithë shqiptarëve në Greqi. Përshëndetje të gjithë shqiptarëve atje, duke i falënderuar që në këto 10 vite ndërmjetësim ju në fakt nuk na keni lënë asnjë moment. Keni qenë gjithmonë të gatshëm për të qenë si prezent, por njëkohësisht dhe mbështetës nëpërmjet të gjithë rrjeteve sociale. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Ardit, ju thatë që sigurisht vjen Flutra me Veladinin dhe sërish është familja pra në qendër të ndërmjetësimit, sepse në fakt nga gjithë kjo praktikë e madhe, unë shikoj që po nuk u rregullua familja, halkat e tjera të shoqërisë gjithmonë do të lëngojnë. Kështu që vëmendje sa më shumë marrëdhënieve tona të brendshme, familjare, të cilat të prodhojnë paqe, dashuri, mirësi, e cila më pas të shpërndahet pse jo edhe në shoqëri. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit. Flutra, fjala është për ju, unë ju falenderoj shumë. Faleminderit. Keni gjetur bashkë me vajzat tuaj rrugën për në zyrën time. Faleminderit shumë, por njëkohësisht dhe Veladinit. Veladin e di që ke ardhur nga Greqia. Je i shqetësuar, po sigurisht, po mirë, mos u acaro që në fillim. Mos u acaro, çfarë të fa? Unë të dinë të mbrënë një surprizë. Surprizë. Fatoj një ndaj surprizë bukur atë jetë tua. Po u bë surprizë atë jetë tua. Republika. Po ai ndaj surprizë bukur ka, nuk bë surprizë. Ka si be sherrë shamatre. Ma kisha thon drejt, ma kisha thon. Ça shamat që të tire. Kam punuar me gjakre me. Ula ti ulë, na. Na vetë. Ulë me do të rrip lëkurë me aparat. Ulë me drejt aty. Ku i çove paratë? Ku i ti ke punuar shok me paratë? Ke punuar ti për mua. Po mund grup të. E me drejt që ne ku qas ata një tanjer. Hajde ki ta. Hajde po bëj. Ku qafën atë? Ja ku po shi ta kam të gjë. Ku e ke kim komicin? Im punë puna me ti. Komicin ku e ke? Ku e ke punë komicin re? S'ke punë me ato, ka punë vetë. Po pse s'ka ti ke dhënë para? E kam dhënë para, prati kam dhënë. Nuk kuptoj fare mua. Fare nuk kuptoj. Sa të bëj? Ke lënë 8 milionë lekë. Ka letra ato ty unë. Ka letra, na e shpi buka. Ka faco re, le ta faco ti ka dhënë. Ti thotë, faco, faco unë ku e dia. Nuk i vura veshën. Po duhet gjë, nuk duhet para, ta kim komicin, ta kem këtu. Do ta var politarin. Gjumën do të ndjesë se var dot. Flutra nuk e var dot, po hajde. Kurani vet atë që do të bëj. Thet sulati. Ashtu. Thet sulati. Lek ti mori, tok s'të dha. Tokën e ke tek Un çan. Varreste Elbasanit, ku e ke? Ku e ke edhe tokën re? I kam leta atë. Do të jetë bëj shpiti. Lek të dua, nuk ka tok. Lek të dua. S'ke punë këto ti. S'ke punë këto. Sa lek zot ti? Vajte. I vajte edhe te shtëpia, me si ti ka marrë, morë bukurë kalamajve tre. Me si ti kam rritu tre kalamaj, me si ti kam rritu. Dhe të putë kalamaj. I vekin e të vekin e ti jam. Dhe i kam të qenë në Greqin, punova 15 vjetën në Greqin. Dhe ndi punova. Kërë e në 2000 nërë të unë kam të 94, ti ima të fmita, ti u rrita. Observin 2000, observin 2000, observin 2000. Observin 2000, erdi... Komin, atë, gjim komisin dua, tu, atë, dua, parat, tu, parat dua. Se dhe vetë, gjim komisin këtire, i ke mushin që në beratë, do në librashtre. Shok të ture, motra i me kërkoj këtu dhe nuk i dhe as kaq nuk i dhe. E si dhash, se dhoshe si dhash, të tjap të unë të gërë shake unë dhe, e me dhe të ne këpët tjap unë. E për nëjë këtë se për shkellu me konë, me konë të shkellu. Kam shkellu dhe të shkellu. A shkellu në dërve të ime, ka një. Qëro fare, qëro e muna, shpiti kam të mija tre. Qa kesi, se me shpirë në gërë shkellu. Ke dhe të më lutëre, të më lutëke. Ikë me dojë këpët qavën ti, ti pasë të ti shpit. Dek duane, dek duane, nuk duane. Me shpit për i ty e kërda. Me shpit për
punova vetë, punova vetë, punova kaq vjetre. As kam lënë, kam lënë kalamaj, një pram i kam lënë. I kam dhe qajëm rrugës së rrugës. Lajëm rrugës. Lajëm rrugës drejtut për lot. Mbogaj fol tek mundi. Jam kështu, po të thotë. Lek dua. Dua un dua lek të do të rie fëlku. Ulës ata njëta një syve, ulës. Kujdes, kujdes, kujdes fjalorin. Kujdes. Kujdes zot. Ah. Dang dang kjo. Buri shqiptar. 5 metri kjo. Buri shqiptar. Ma voj mua buri shqiptar. Çfarë? Po si mund? Po si mundi të rrohesh bashkë të mësi fort? O zoti Veladin, zoti Veladin, të lutem. Po si mundi të rrohesh gruas në këtë formë? Sa vite marteske? Sa vite? Ne kemi 32 vjet e sonjë. Po 32 vjet si i drejtohesh gruas? Na ka shkuar po. Sa mbroj këtu? Pastaj ka lidhje me Gramshi këtu nga Gramshi. Ti nga një vend do ta merrje gruan, e ke marrë nga Gramshi. Shumë mirë ke bërë që ke marrë nga Gramshi. Po kam sa vjet ti punon. Ne takojmë miku me një kamë. Ju duash të ke prur. Po ka prur vetëm me sa. Ke bërë fëmijët e tij me radhë. Sa kori rruga këtu te ti. Telefon në telefon. Do ta marrësh rrugën se ka qenë gruaja, si. Po shikoj ke. Po çfarë do të bëj? I merr vetëm me. Lutra edhe një. Lutra lutem, na i shpjegoj pak. Flutra, na shpjego pak, lutem, çka ka ndodhur, lutem, çka ka ndodhur? Ose ta kuptoj dhe publiku se unë e di, po. Sonja i punova kaq vjet në Greqi. Sa punove? 15 vjet kam punuar në Greqi. 15 vjet, po. Lek mi mirë të më zonja i. Ti mirë të ky. Mi mirë të më nuk mirë të unë të kisha mjullu në banë të ata lek, do isha mësot këndë. Unë punoj, mi punoj, bam, si qenja ti narë, në bashkë me këtë qëfësë tia. Dhe këtë mua mi mori lek dhe ajo mushi plot, një atë shok të vetë, që na berati dhe doli mu librasht. Me gjim komisin e të mor lutën. Ka dhe një zapit të rikot e u shak. E, mua tha gjithë që ta kemi të sot. Atere, kush është agimi? Kush është agim komisin dhe të mor lutat, lutat? Agim komisin? Në përshëndesim. Agim komisin është në Librazhin, në Qukës e Librazhin. Po. është dhëndrë në Elbasan. Po. Edhe, ne dhe kishim vajtje yrje. Po, vajtje yrje, po. Kaq vjetë. Vajtë yrek, dhe i kanë shpitim edhe unë kam vajtur. Po, po të mashtrore, të mashtrore, ja të këtë letë, sa ke kike, ja të kike të më të letë. Pushon, maru një pun bedreqë. Ja të kike të më të letë, ja të kike, ku i kere. Dhe si për në të katen, i sa ku i kam tokë, sa une, sa që unë bjerë mua pjesimeta. Shu e thret gjithmonë, me këtë fjallore thret zonjën, gjithmonë, 30 vjetë? Ime, o zonja e ne, o shka me kru, pe ati me zonja e një torë jetë, me vetë në fujtë me zonja e një, me vetë në fujtë e O, për nuk më jipë të me i vëvinë, erdi goca madhe dhe më thoshtë, oj, mami, desha 1 milion lek, nuk i jipë të ajë, nuk i jipë të ajë, i thoshtë të jipë, kur vite shokë, vite jipë të shokët, me shpet vite, dhe goca stime, nuk i dha 1 milion lek, qajam, e ku i isja, ma të jitë të titë, të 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 Do isha të duhet paratë, do paratë, që së ti. Tu në sytë publiku, për esë qëro vladimaj. Duhet paratë, qëro vladimaj. Që si mund të vlasë gruas në hongë, më dirë së në timer. Ore, vladim, po si mund të vlasë gruas në këtë formë ti. 10 vjeqe. Po së lejoj unë që vlasë shmë kësaj zonjë në këshu. Kejnë 30 vjetë martes, mor, si. Sa fmi ke, lutra, sa fmi ke bërë. Se po në këtoja. Mimi, sa fmi ke bërë me zonjën? Tre. Po si tre fëmijë me gruan edhe të poshtë sjellje, po si kanë bërë? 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 Qëro, as kam nevojë farë për ty, a iqë. As të desha farë, dhe unë kam tam fmi të mi, kam tre yje. Ashtu rrëj më mirë pa grua. Ashtu kam tre yje të mi. Ja, do më në ty, dhe rru. As farë për tyre, atë ke për një të unë kasolë. Da asëm për ty, ata. Ashtu ishtë. Nuk plasë një, mua më koca të dunë, djalin më doj, kam lartë më kryje. E, të merin grafë, në kamë të në anemi. Të punoj në funit, edhe zemën, more pëse i dhe parat njërë. Ja, Flutra, Flutra, ta të gjemë, pëse i ka dhe në parat njërë, pëse i ke dhe në parat, o zutri? Ja ke dhënë këti Agim Komicit, ja ke dhënë dhe Tomor Lutës. Kishte, kishte tokë. Po, se kjo e bukra, disi është, zoti Veladin, më falë që të shkëputa mendimin, edhe fjallën, ndjes, po se ka një gjë këtu, pra, edhe je fajtor, edhe bërtet. Pra, ti je fajtor, edhe bërtet dhe shangë. Unë nuk e kuptoj si e ke... Fajtor, fajtor, ime... A kush i ka dhënë lekë? A i keni dhënë? Ore, zoti, i ke dhënë lekë ti apo jo? Dhe ka punuar 15 vjetë kjo zonja dhe i di unë qarë punë e ka bërë kjo? Ajo ka 15 vjetë, unë punoj 25 vjetë. Po mi mo, shumë mirë ke bërë që ke bërë. Po pëse i e shumë për shokë? Ime, unë e i thashë që të majtë të pëtokën e Basan. Ne, ke punu për shokë, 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 për familjen e për kalamajt e tu, jo andë shokë e tu. Qësot O Flutra, të lutem se edhe jetë pa qef, të lutem, po.
Tani. Ai, unë gënjell me ato, këmë dhajtë sop tokë më dhajtë në Elbasan. Por e përseri në Greqi akoma ati dhe lë flutrën këtu. Te varrezë, te varrezë. Prit, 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 se dhe burat shqiptarë do më dhe në që rinë jashtë dhe gratë i lën këtu edhe pasaj ndodhin ato që ndodhin e pasaj gratë prap janë të këqia edhe ti i drejtojë shumë grua se... Më falë, qërë bënë Greqi ti, pse se merë gruan me vete? Qe, në Greqi. Qe, no, ku qe, mi pori duhet të rrëmë aty, shë shoj qe, tani, ku është, ja, është me ty, ja, qe, o zonja flutra, o zonja flutra, të lutem, tani, rri me gruan tja posri ore, gruja duhet 24 orë, si që nga kjo? Si që bon ajo, që do, më mirë pa grua sa me grua. A, po mirë, ja, kjo problem tjetër, pas, ja, qofse kjo problem tjetër. Unë tokën e marë për mirë, thashën e marë të e farës Elbasani, të ati jo është ai, daj me ajtar në zëqarin ati. Kuj kere, kuj kere, falsore, falso ti ka thonë, re. Të mashtroje, të mashtroje. A i me në kështë bërë letë në sigur veshën. Në mashtrove dhe neve, re. Ashtu në mashtrove dhe neve. Dhe kalamajt e mimi shtë mashtrove. Kujtë tia, une. Orë që? Kujtë tia, une mua për mirë. Toka i me... Kështë dalë me... Po shërë kjo tani toka... Kujtë tia, une. Unë vujtë për mirë. Po kujtë tia, nuk e të të vendja të atire. Orë e më falë të shi. Më thoshe që i ka borë nga. Për këto që... Me noteri, që noteri ke borti? Që noteri ke borti dhe? Falsë të gjitha që. Cili është problemi? Zonja Flutra, zonja Flutra. Zonja Flutra, tani, ke një vërtetim që këtë më ke dhënë të paktën, në datën 22/2017, ke një letër dore? Po. Ja, ta shikojnë edhe publiku, ja, kjo është letra. Këtë tjetëri... Ku ti ke dhënë, o zotri, prit tani, prit, lutem, ke dhënë 17 milion lek të vjetra, me këtë letër. Po, po. Me këtë letër. Tani, 17 milion dhe ke filluar këtu, në datën kaq, ka si edhe 1 milion. Në datën kaq, ka si edhe 1 milion, edhe ke bërë zbritje. Po dhe harta kjo e ka vënë tokën. Ja, ja. Aktim komici. Ja, një moment, se ato të komicit nuk e kam, kam të të këti zotris. E me në telefon dhe se me në falë të mor lutës. Të mor luta ke 7 milion. A të qasi shpirët, qasi. Ore, më falë të ashti, të lutë, më frutra. More, pse i e bje këto lekti njërë, se s'na the pse i ke dhënë? To, ky të mor luta që të tia, të shpegoj une. Ha? Më shoha, më dhe gojnë. Ky ka kisha së market math. Po. E ka në shtërmen të bashkisë së Rikut. Po. Në shtërmen. Po. Ashtu, edhe ky binte ushimet e plaku im. Plaku im pati dyqan. Po. E furnizonte ky. E furnizonte, po. Ah, bravo. Shumë. Tani plaku im i dha lek, se i tha ky në 10 milion un jap 1 milion. Kupton? Po. I dha plaku, atë im tha plaku ma ne këtë u gënjeva dhe un. Thashun e ku ti maj lek thashun ne kishin frikë për bankën. Ishte banka. Me faj. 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 Me Plaku atë e një amori se për i shpi. Kurse fillon unë bjelek, a i smidha, s'kishtë, më dha atë e një 2-3 muj, më dha ato, tia ta i ra piramid. Dhe krisi, iku në Greqi, na Greqia në Itali, dhe me të lek, ba mu me telefona, vedhë mashtron, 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 kam qenë 2006 dhe ato. Pra, të mor luta... Ke borqët e borqët, me qartë t'i lasë të borqët, ke 5 milion borqët, re! Me qartë t'i lasë të borqët, atita. Me qartë t'i lasë, re! Do me dhënë, të mor luta... Me dhënë, të mor luta... Më falë, më falë, më falë. Pra, sot, të mor luta ty të ka 10 milion e 250 lek. Po, po, kanë me, hajtë. Pra, të vjetra, gjithmonë, gjithmonë të vjetra. Dhe tani këto 12 milion e 250 mijë, kur do t'i sjelli ky, se i ka të fundit, ti ka dhënë në 2018-ën ke 4 vjetë. Po, nuk, ja, vetëm se më gënjeni me, vetëm se gënjeni, a dhe që pare mori koca, o, thaj, unë s'kam a koma, jo, për mi në që lafje me fëmuj, do pje 1 milion, 2 milion, nësa kam shtylla, du më blevë shtyllë për... Ka porqë, me zonja Eni, ka porqës, pa që do t'i ljajnë me, Eni, ka berë, ka 5 milion porqë. Ka vetë ty. Ka porqë, po mu të dek, tu jemi mukshur. Tani, më falë, po borgjët tua kush i lanë, i lanë? Dekë kam dhe dekë s'ka! Borgjët tu në do t'i lanë? E, po si do t'i lanë, shpa, s'ki lanë gjë? Tani, kalujem t'i kuj komisi. Sa të presre, sa të presre! Kur të të varire! Unë për presë a kajnë, sa të shodhi pojnë? Vetëm lekë të marë dhe të desre hatë t'i marë, t'i hanë kalamajt e mi, mos t'i hanë kalamajt e të morit, e të ati gemi, të varë për gjuë, më këtu të varë! Me gjithë atë shtrigën! Kush është ajo? Është bashortja flet? Bashortja ati, Akimi! Po në qikë më me edukat, kulturë, sepse këto fjallë tani normalisht janë të rënda. Tani, kemi një plan vendosje më kësi e tu të zotit Osman Haji Fejzo dhe Fatime Delvinës, brënda së cilës tua është pjesa e blerë nga Vladimir Cëriku në vëndin e quajtur Beler Bej, Elbasan. Shumë bukur, tani qërë është kjo toka, ta ka dhënë garanci ty? Po në s'kishtë e leko e një, nuk ishtë e lek tip të më dhe e gënjën ma cëpto. Po ku është toka? Po tokën e atit vares të Elbasan. Vares? Toka është e imja, e këti kam pagur unë, dhe tokën e shvizon një tjetër dhe e imja e qiran. Edhe s'ka faj flutra. Qa faj ka mund, me zonja imë? Qa faj ka mund? Po t'i e sa ime, moj.
Po normale, pa, unë s'po kuptoj tani këtë zotri, o zotri, më fal, ti tani që nge mbytur, pra i ke dhën lek këtyre njerëzve, toks pas ke marë, letra nuk pas ke bërë, këte i shanë flutrën, unë këtë kuptoj tash... I besova, zoja, i besova. Po që është besu tani gjithë burat që vinë tu i besova. I besova. Po tash ju sy në balë keni, apo jo? Pra, erën e parë me të mori një gënyër, sepse ke marë lek, a kupton? Ka të mori që nge gënyër, sa i merë ka lek me fajde. Edhe ka marë babaj tënd, kishe marë dhe ti tash, bravo. Dhe a i ra piramid, ti ngele pa lek. Kështu që e ke bërë me dashje pra të punë, e ke titur, e pra, e ke titur. Tani, unë duat them, kur jepen lekët, zotri, e para bëhen me dokument, e dyta lexohen mirë, dhe e treta, firmën e kësaj zonjës, ku e kete lekët se ka punuar 15 vjetë kjo? I the, nuk më jipte, me zonja e nuk më jipte, asë një lekë nuk më jipte. Nuk më jipte, thoshtë, pëse të ndarë jemi neve, dhe i matë vetë lekë. Ku shëti sa lekë ka majtur, ja. Dhe, po e lekë, keti me vetë, ke lekë ti... Nuk ka me zonja e një, asë një, ja i. Po, a i më bori mua kështu, më smuri, më futi kanceri. E jas me të që më bërë shumë në punë, e të kanë të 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 Jo, jo. Merë vjesh apo smerë? O, po mirë, ture! Hume drejqë ati, maj. Ishin atak tu, jo, unë! Hume drejqë. A ti pinje këtu këmë mirë. A ti këmë mirë, të më lutën. Qa të bëjme? Të na futa kanë ceri më pasë dhe na stresove. Ikë me të që... U bërë të këta në hymë punë të grafit të vetë. Na stresove, orë qenë! Krau, krau, jo drejqë. O, vejlatin. Sora drejqë. E të qërov, hik, asë kam farën e... Asë kam tërme të këthejmë të shumë qërov, po që jemë më farën. Kam tërme të këthejmë, more. Ka tre vjetë e mire, tua lektre, lektë, tu tua le. Ti shofë këtu lektre. Sa lek janë gjithë sej? E të zesë rahat pas taj, re. Do vdes, po s'ke marak. Do vdes, po të vdes ti marë parat. Da shë parat, i që do parat? Jo të mashtrunë, ata të mashtrunë, re. Kusht nuk i ke dhonë, re, kusht nuk i ke dhonë, re. Do bëjmë... Pasus timëre nuk i dhere. Do bëjmë vetë pak publicitet. Telefonat tyre. Patullere, kjo është patullere. Vetëm t'i ke punu, pas fatajnë në s'ka punura. Të hongë në shok. Haj? Të hongë në shok. E pa shok të me qatë të bëjmë. Nuk më ka hedhur njëri. I besova unë, shok. Kurë në kurë është nuk më ka hedhur njëri. Këtu pora 55 vjeqe. Man meta pës man meta. E veshë të të fulloj i po me të përma. Atire, gjo, jemi ju lutem. Flutra, ullu sepse... Flutra, ullu... Ullu sepse kemi filluar, jemi në transmitim. Jemi rikëthyër të këshimi në gjyqë. Gjatë publicitetit, o munduam që të marim në telefon të dy zotrin që ju përmëndën emra dhe më thonë nga regjia që një për i tyre ka të fikur, ndërsa tjetëri nuk përgjigjet në telefon. Ndërkohë, letë bëjmë një rekapitullim të situatë të zonjeni për të kuptuar dhe ata të cilët nuk e kanë ndjekur. Pra ne kemi dy familjar që janë në lidhje e burë dhe grua, pra zonjën Flutra Cëriku edhe zotin Veladin Cëriku, të cilët vinë po nga Cëriku, ku pretendimi i Flutrës në këtë martesë gati 30 vjeçare me tre fëmijë të ardhur nga kjo martesë, është që puna e saj e bërë në Greqi për vite me radhë, nuk është respektuar nga zoti Veladin, por përkundrazi, gjithë paraja e familjes, sikundër zakonisht ndodh në familjet shqiptare, mbahet nga krye familjari që është zoti Veladin dhe që më pas është dhënë në mënyra jo ligjore kundrejt personave të tretë. Midis tyre, unë kam zotin Tomor Luta, dokument të cilin e kam në dorë, dhe për zotin Agim Komici, të dy zotrit unë i përshëndes, pa tjetër që janë dhe ata të ftuar, kur ata të dëshirojnë për t'u dalë për balë këtyre zotrive nëse gjërat nuk janë të vërteta, apo janë cënuar, por besoj që janë të vërteta, sepse i pari njërë Agim Komici ka 8 milion lek, apo jo të vjetra, apo 800 mijë të reja, dhe ndërko, zotria Tomor Luta, ka 12.250.000 lek të vjetra. Pra, gjithsej, flasim për 20 milion lek. 20 milion lek besoj për familjen, për vetë flutrën, për vajzat tuaja, për djalin, janë shumë, apo jo? Pa tjetër, është një shumë e konsiderushme. Dhe keni vite që ju e vuani këtë problematik dhe besoj që ju i pari, zoti Veladin, duhet merrit përgjegjësinë për këtë gjë, por shoh që edhe sot në këto momente që flutra është shumë e acaruar, normal, është shumë e acaruar për posë edhe pak fjalorit të përdorur jo shumë normal në një media, unë do t'i kërkoj ndjesë gjithë publikut edhe për fjalet e përdorura, por sigurisht e problemi është shumë i rëndë. Tani, zoti Veladin, unë duhet kuptoj pak konceptin tuaj si një burë edhe një burë shqiptare cilësoj këtë,
Faktin që ju i drejtoni gruas me fjalë jo normale, se me kultura s'pak nuk diskutohet, por që i drejtoni shumë keq. Dhe ju bëra vetëm një pyetje, e doni flutrën, keni bërë tre fëmijë me të. Përpos fakteve të tjera që janë shumë të rënda dhe që rëndojnë mbi ju, se flutra nuk ka dhënë gjë. Sikundër e akuzuat që ti nga Gramshi nuk e prur gjë. Gramshi është një qytet shumë i nderuar dhe ka vajza e burra shumë të mirë. Pra, çfarë pretendoni ju të sillte nga Gramshi, zonja, përveç se vetes së saj? Po më toka. Shpi. Po më kush bën këtu ajo që atë të thon keq, që mprurin nga Greqia pruri. Vitin 89 jeni martuar. Po. Jemi në vitin 2022 dhe juva akoma i drejtoheni gruas, domethën sikur nuk e di tash ti, si skuave, si skuave. Po, e pra, tani nuk do doja të thoja fjalë, por shumë erë. Po. Po, përshëndetje. Zoti Agim. Përshëndetje. Përshëndetje, zoti Agim. Po, po jemi. Përshëndetje. Zoti Agim, përshëndetje. Jemi në një seancë ndërmjetësimi në televizionin Klan me çiftin Veladin Cëriku dhe Flutra Cëriku dhe juve jeni përmendur këtu për një shumë lekësh 8 milion lekë të vjetra, normalisht, pa, të cilën juve ja keni marrë zotit Veladin Cëriku, dhe nuk e di, do me dhënë akoma që në vitin 2007 më rezulton këtu e thënë, pra nuk janë marrë asë njëherë. Mund nga jepë një në një shpjegim të lutem, sepse çifti është në një acarim shumë të madhë, edhe janë në një konflikt shumë të rëndë. Unë jam në tim të shi, jam në rrugë Kosovë, se punoj shofer, do vitë të kontaktoj direkt balë për balë. Me mua, me mua personalisht, po pa tjetër, po, me shumë nëjësi. Po, me ty dhe me qifti, s'ka problem, dhe me qifti, s'ka problem. Pra, doni që ta bëjmë publike? Jo, sërish. jo, vit të akomit të privatisht. Po, pa problem, atere, ditën që ju vini, do sillni dhe parat, apo kemi në një gjë tjetër të re, për dëgjuar? Do, se ka, tjetër gjë, urdro? Do vit të akoj direkt personalisht. Atëre, unë shpresoj që ju vërtet ta mbani fjalën, na përgjigjeni, edhe ndonjë telefonat tjetër, edhe do të vini faktikisht pranë zyrës time, pa tjetër, unë ju falenderoj, zotë Jakim. Ma shtrën e kaq kohë, ma shtrus! Ja, të lutem, Flutra, të lutem. I besovi burri im! Mirë, zotë Jakim, të lutem, na përgjigj edhe në vazhdim, pra që ne... Të lutem, zonja Flutra. Faleminderit, gjithatë mirat, mirupafshim. Nuk kuptuam ndonjë gjë nga zoti Agim, sepse nuk na praroi as shumën që kishte marrë, por megjithatë u përgjigj, premtoi që do të vi privatisht, un ardhjen apo mosardhjen e tij patjetër që do ta them sërish publikisht, kështu që zoti Agim jeni i ftuar privatisht fillimisht që juve sikundër that, dhe më pas nëse keni ndonjë dokument për ta vërtetuar që i keni marrë këto para, dhe ai keni kthyer që nga viti 2007, pra flasim në vitin 2007 i nderuar. Akoma nuk keni sjell shumën dhe shuma nuk është më 8 milion. Pra 8 milioni ke marrë në vitin 2007, në vitin 2022 ka një përllogaritje tjetër që mund shkojë edhe një heraq, edhe një heraq. I kam thonë, dua 10 milion tani. Do 10 milion, janë më shumë se 10 milion, por megjithatë, ti ke kërkuar 10 milion, ndoshta do t'ia falësh atë pjesën tjetër, po duhet të marrësh lekët e zonjës edhe kur ja fal lekët normalisht. Flutra, unë dua të di, juve çfarë pune keni kryer në Greqi, të lutem? Ah, me zonja jeni, për harat. Tre punë. Në furë të bukës, në për hotelit, dhe në për harat. Tre punë bënja në ditë. Të dilte dita? Nuk më dilte mëj. Qanjëm e pikë të lotit. E smuri isham. E smuri e ti normalisht. E smuri jam dhe ta një zonja e një vuj. Po. Dhe gjithë të para e mërë të Veladini, po pse ja jepi Veladini gjithë? Nuk njip, dhe dojtë pëse të ndarë jemi ne. I mirë të parat. E pa i pati mirë me zonja jeni në bankë në Greqi. E mori, i tërhoqi. Sa vitë të kuj me zonja jeni, s'pe që pa mirë si ishim ne, vinin. Zemër parë, i ipte, lekë. Kërkoj njërë motra ime nuk i dha. Kërkoj koca ime nuk i dha. Mulloj jam kokën me jastik, kjanja për kostë. Dhe më dhimë, a dhe shtë mami tua lekë. Na ti gjetën mami shkretë. I thosha këti, nuk t'i qoti, ikë, thoshtë, më shkelin me kërë. Me marrë me mund, ashtu ka thënë gjithjetën ajë, se dërsa e thotë dhe këtu, dhe të rëmish, ikë, ka thënë. Tani, juve e respektoni zonjen për punën që ka bërë, apo se kështu si person e pashtë të sa e respektoni, po të paktën punën e zonjen se respektoni, Veladin, ka punuar zonja, normalisht ka lekun e saj. Edhe për lekun e saj duhet përgjigjja dy, jo ju. Për çfarë e merrnit lekun e zonjës? Edhe e keni lënë atë në këtë situatë. Është dramatike kjo. Kjo është një thirrje për çdo zonjë.
e cila punon edhe kontribon brenda familjes, patjetër që diçka jepet në familje, po dhe diçka zonja ka të drejtë dhe të mbaj, por vetë mbajtjen e saj edhe si zonjë normalisht ka të drejtë. Ajo rrezik nuk ka edhe për dalë për kafe. Domthonë ka zonja para për dalë për kafe aty në fshat për shembull, me ndonjë shoqe apo me ndonjë mike, apo këtë se konceptoni dot. Pra si e konceptoni ju gruan, zoti Veladin? Vetëm brenda në shtëpi për t'ju mbajtur ju si edhe fëmijët? Për të larë, për të shplarë, për të ngrënë, për të pirë, kalamajt, i rritë, mi martu me zonja jeni. Juve. Ja. E, ti i martove fëmijët vetëma, unë e si martova, unë a fëmijëta. I martove, re, i martove, kështë i martove. Ti i martove, nuk i bëmë tashë për tasë. Kështë i martove, re. Kështë i bëjë, hajtë bëra për tasë. Kërponi në lekë të kalamajtë dhe nuk i jipje, re. Kjo më sui. Ti ke kalamajve tre. Shoktre, shoktre, ku i ke shoktre? Ai bëre, ai bëre dasma 3000 pas, ai bëre dasma i nave. O po dhe një bert mençi re. To nuk po qoj këto 18 aty re. 150 300 nuk po ti qoj re. Po këto çuma të mdhaja re. Hajde deri fali aty që i ke dhona 50 na 100 re. Po kyre ky gjip komitë un do ta var vetë mos e kapshare. Do ta var se të ka ardhur. Nuk vite shpi, zënja jeni, po rrinte në rrugë si funqeni, se kishte frikë, se mos e i thosha munda një lafe. I morti i lekti, kërkoj 500, thashu mos i jep, pre mos i jep. Nuk më pyti me zënja jeni. I vajti i adhavi, mu ke rruga, ja, ku është, le të flasi zënja jeni. Gjenjevi për këto, për këto më gjenjevi, erdi ditë në funit. Po në rrugë jepen para ato. I tha, erdi të rruga, i tha, që pati shpi, se ne ishim në rrugë para ato. Pati shpi, thashë, ti ke firë të une. A i më tha mua, jo, jo, nuk kam kohë, nuk kam kohë, rrinë dhe rrugë. I thashë, po mashtruse dhe mashtruse, ishte mashtruse. Karu, thashë, në do të vejkime së mtaj që të në dokumentat. Leta marë i nona vetë që ka kjallë, se i vajtë të shpijare. Leta marë i veshë nona vetë. Në mirë të kishtë bërë një kërcu e do ishte në grafëtoj demi, sa bërë këtë mashtrusin. Edhe, i thash sa i thash nuk do dalin ne thash te katas do 300 lekë edhe ku ngjeu aty unë janë zorë lek i thash sa kështu kështu do dalin letra ja thash unë ai prap ngjeu më mashtroi ha te jeni më mrapa se unë ikem Greqi ai ku vjen unë një muaj ngjente ja do të presim zonin të mor luta sot të zonja jeni pesë regjia ju lutem rri telefon tani gjitha janë gjitha në telefon janë gjitha unë ka bërë dancing politik po po si tani të tani më në fund të bëj 2000 euro sa ku ke 2000 euro hajde 2000 euro të bëj të tori ku ke të tori ne ai është mashtruesion ket Ishte qena, ire, qeni ishte dhe ta varje militarë. Po e di, më nuk ma mitë mjenë gjithë ma kështë kohë. Ta njifte gjithë, Elbasani kush ishte në kim komisi dhe, dhe li prashti dhe ta njifte. Dhe më kisha hongër, po kështë i zaja, unë investohë, unë qatë poja, unë investohë. Le ta marri veshë gjithë dënjaja kush është gimi, edhe të mërë luta. Edhe një sabit të rriku që a kemi atje në shatë. Kush është kjo? Hajte ja dhe borgjët të 8 milion lek i ke dhonë. Pa pëtër mua, na kum shenjë të mora veshë që kishe dhonë lekre. Dhe kam të drejtë të timë të flasot këtu për para zonja Henit dhe zonja Artit. I diket tjetë më pasovon kamërë mua, ti më pasovon një bjesa. Të vja të drejtë, pasovon pasovon kamërë mua, ti më pasovon kamërë mua, ti. Na kom shenjë të i mora veshë. Rime dhe është më su punë dhe prejtë të kura ti, bëse nuk jam për burë. Më shkel, më shkel me komre, më vesh apo smer vesh. Kam shkelu dhe të shkel për nejte me mu pra, po së ne të qërovu. Nuk të desha farë. Rezë abiti, kush është abiti? Po për ty me. Unë kam tre kalamaj të mi, kam tre hyjet. A, su në splasë për ty me, për kam gjallin timre, hyjt bote kam. E jes me të vetë ti ke hyjt, kush ka bërë ato? E përë mrapa tja? E përë mrapa? Djesën time do të hajnë, do të hajnë, qunë im. Edhe kalamaj nuk kosa që kam këtu. Ashtë kalamajt e mi, dhe atyre nuk ja fatë. E sula ti, e Do të arrije pa të gjithë. E të ullu ati hecë, e të ullu ati më mboj. Qëfar do t'i tekët, të qëfar do t'i tekët. Po kjo zabiti... Në kam ashtrure, në kam ashtrure, të arjetë në kam ashtrure. Kam 32 vjetë në tyre. 32 vjetë nuk e kam hapur kojëre. E vështiri që i thëmë 2 vjetë në veladinë. O për një leke nuk më jepër, një leke. Që më vështirë të me veladinë 32 Dashu janë drejta para, si ti dhe unë përnë për kushe, punoj janë dhe mire lekte, jo qa thoshti, e cullat jetë. Dhe shkojnë ati që, ja hi fje shokë të tu. Veladin, më kur rëndo të kërë, Veladin, Veladin. Dhe këna majtë tu. Më shikon zoti la, vetë, e cullat jetë. Mua si shikon dë njane, po shikon familje tatëre. E kam shikurën, e ke shikurë, që ke shikurë, i ke shpit për turfike, 5 milion borçke. Vajtë mollë, vajtë mollë dhe sa Nuk do po ti. Ato lek, ato pem du lek, du lek. Ashtu du lek. Ulu atje. Nuk kurim rajo, duhet para këtu. Ashtu do para këtu. Para këtu. I më duhet para si merr dot këtu tani, flutra se s'ka i me vete po. Jo. Zonja Flutra, 32 vjet kshu keni pasur raportin me njëri tjetrin? Kshu zonja jeni. Kshu ja. Pyesa nat ka qenë.
sa qesh me pleqt, kam nejtë 7 vjet me pleqt. I lian kalamanti zonja Heni, se të tregoj të dë vërtetën, po. Nuk gjenjej zonja Heni. I lian kalamanti, vinjam mas virit prapa punonjam, ja i. As nuk më pyshte fare më, dhe i dergo vatëm në kokë më kaqë, i lajam, i shplajam, se ishi 5 djemë. I harrove, i harrove, qa isha më shëpës, shëpëtori juve isha mre, dhe kore nuk e hafë mre. Dhe baba i me erdi një erë, nuk më latë se do kore am krurin. Po do kore, kërë do kore am krurin, se nuk dini këta, ma shtruksat. Po pëse laje 5 burat, i sa ishi këta? Po ishi vlesit e ti, zonja jeni. Qa laje dhe vlesit e Veladinit? Po, 7 vjetë jo, zonja jeni, me këtar grur kore am i zonja jeni, me këtar. Nuk dinin këta iman të plaku shpi. E lere koshat e duhani që majam. Shtatë zane barkën më kak. Dhe vinjam atë i viljam duhan. Të tavlinin gjumë. E unë qepjam duhan. Tërë natën e tërë ditën një lajam robët. E qepjam duhani me gjithë për atyje. Dhe këta flinin gjumë si tërra. Da qepje, qështë da qepje? Qështë? Në ardë alim duhanin e. A që... Ha? O po tire, unë ty nuk e dire, nuk e dire. E grujit do në korur. Po pse, gruan lijeti edhe të lantet, është lantet që pëtë duhanin e, o Veladin. Po nuk kishë një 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 Plak, sa orë, derë, sa ku e kemeni, sa, shiko grua, shiko kalamani, sa, liri, sa, plek të tu, sa, shiko grua, sa, ka familje tatë, sa. Ja të shojim... Familjen, atë, plek të tu. Të shojim pak si ka votuar publik. Dhe, sa, edhe të unë, bërë mend, pa jetë, po bëj krau, krau, kopë. E bërë mend, unë, përset, përset, që e doja burrin, unë. Dishë, përset, së që jetë tjetër, pa. Unë, doja punton si që isha vetre. Unë, se se mora, ka mësurë, nga ka mësurë, babaj, në punonim, nësë pomi shamatë. Po mima, erë në këtysë të jo të gjipare, nuk pa ka hefë falë, kur, sot, kur. Se snejta, ne, pa erë të unë, se snejta. Kjo sot, ja, po të martë shëmi. Do gjejmë më mirë tja? Më të mirë do gjejmë që të tyre. Me ladim. Sa të kanë jetë ato modat të tuja. Po të që si ty nuk janë ato që t'japin lekë shumë si... Lutram, publiku është me ty, të jep ty të drejtë. Bravo, bravo. Gnaqë, ha, të takullojim. Pse i thua të regulloj unë, qërë do t'i bësh? A, Veladin? Nuk e koshqent që publiku i jep të drejtë flutrës? Ma ka pru mu majtunës. Ma ka pru majtunës, po pse? Do t'kalojmë në publicitet.